edhe në aspektin politik edhe tjetër. Është mirë ta transmetojmë një deklaratë të Glau Konjullës së të dhënë në 21 kryetorit kuvendit shumë e përfolur, veç për me ilustru qasin cilin e ka vetëvendosja tani ndaj këtij dokumenti për të vazhdu për të analizuar. Vetë Bashkimi Evropian e ka dhënë letër, nëse qeverisë sa Mustafës, më herë, po për neve është e vlefshme, ja na ndihmon. Ne njoft në kohën kur ndihmon në opozit letrën e Mogherinit. A keni njoft? Po. Jo veç na u ka duk një siguresë e mirë. Edhe atëherë. Po, shiko tash, ti do të më shfrytëzosh gjithçka që ke në dorë. Po pyes kur keni qenë në opozit. A e keni pranuar si dokument zyrtar këtë letër? Da e keni pas një siguresë për saj? Po ne nuk kemi marrë asnjë vendim për atë letër. Ne kemi qenë opozit. Ne vetëm e kemi shikuar nga larg dhe kemi reflektuar për atë letër. Ne keni kundërshtuar. Po na u ka duk sikur ajo letër, shiko, nëse e keni një qeveri të fuqishme, mund të më përdor atë letër. Nëse e keni qeveri të dëpt, ajo letër gjuhet në mbeturina. Po nuk i dha. Tash varet çysh e koncepton atë letër. Edhe atë nuk i dha shumë. Ne sot ta merrte si letër si dëshmi. Ne sot po e përdorim. Po nuk e përjashtoj që edhe qeveria Mustafa e ka përdorur. Unë nuk po paraqyk, nuk thash kur gjë. Nëse e ka përdorur, bravo i qo. Mirë ka bërë. Nëse e ka nxerë negociata me shumë luft e me shumë mundim, bravo i qoftë, ja jap dorën, çe dora. Bravo të qo. Se kjo neve sot po na ndihmon. Fizikisht dorën e di që si ja u kanë dhonë, e di që ju kanë sulmu, edhe fizikisht, edhe në njëra tjera. Kjo është letra për të cilën po flasim, pse është tema mas 8 vjetëve? Po është temë sepse ja vlen që tjetë temë edhe të shfrytëzohet. Mm-hmm. Për arsye se ne kemi kërkuar atëherë që Bashkimi Evropian të sqarojë pozicionet e veta karshi asociacionit. Sepse ajo që shkruhet në letër është diçka tjetër. Mm-hmm. Ajo që pastaj vazhdon të dialoguohet edhe matutje është çështje tjetër, sepse ne i kemi kryer atë bisedat tona lidhur me parimet themelore, do të thotë me një farë kornize në cilën do të bëhej statuti i asociacionit në ardhmë, sepse marrveshja e vitit 2015 nuk ka qenë marrveshje e vetë zbatushme. Që nuk kupton se e marrveshje mund edhe 100 vjet me qenë, po asociacioni nuk bëhet. Asociacioni bëhet vetëm kur të bëhet statuti, kur të aprovojnë statutin kuvendi, kur të aprovojnë qeveria, edhe të ajo pëlqimin gjykata kushtetuese që ai statut është në harmoni me kushtetutën, kështu që kotë janë munduar të herë, janë shpenzu, kemi pas gjutje, kemi pas dhunë, kemi pas, sepse asociacionin nuk ishë bërë atë sënerë në bazë të marveshës 2015, pa u kry procedura tjera. E ne për procedura tjera, pastaj e prokuposhim që Bashkimi Evropian të mësë filloj me i ndru qëndrimet. Edhe kemi thonë, regullë, ne mund të nënshkrujmë këtë marveshje, por duhet kemi zotimit në Bashkimit Evropian që pastaj në statutin e asociacionit edhe në përmbajtjen e fushveprimit të ti të mos kemi funksione ekzekutive ose të mos kemi një pushtet të tretë. Edhe këtë garanci e keni marrë në son, një ditë para se me nënshkru marrë. Edhe vetë fakti që garancia ka orë, letra ka orë, një ditë para nënshkru marrë. Kjo është 24 gusht, me 25 gusht nënshkru marrë. Do të vetë fakti që ka orë një ditë për para, fletë që ata nuk e kanë shu shumë letë këtë letër, sepse ne nuk shkojshim me nënshkru marrëveshjen pa një zotim të tyre, që me qenë sigur që kur të vazhdojmë të ardhmen, sepse nësë kemi mendu që kjo pun do të gjatët edhe 7 vjetë mrapa, por në kemi, do të kemi planifiku që një 4 muaj pas marrëveshjes parimeve, fillojnë procedurat, bët statuti, edhe pastajnë diskutimet për statutin, që duhe që edhe ato të bënim edhe me komunitetin ndërkombëtar, që mos të kemi kërkesa nga Bashkimi Evropian dhe tonë, hadë edhe këte të ashtu me...